Në teatrin Adriana sot është prezentuar filmi dokumentar Gratë e Lirisë, filmi cili flet për dëshmitë dhe kronologjinë e luftës, sakrificës e rezistencës së grave të Kosovës. Ndërsa në fokus të këtij dokumentari janë përfshirë fragmente nga momentet kritike, si në rastin e protestës masive Marshi për Drenicë me motën Buk për gratë dhe fëmijët e Drenicës. Protagonistët të filmit janë gra heroina që i dhanë Atdheut gjithçka që patën, ndërsa zëri i tyre ishte forcë e mbrojtje shumë grave shqiptare përgjatë kohës sa zgjati lufta në Kosovë. Kryetari Ferizaj Tagim Aliu ka thënë se roli grave në luftë ishte jashtëzakonshëm, i ka vlerësuar për gjithë kontributin që kanë dhënë në çdo kohë. Ato janë thelbi i familjes e shoqërisë. Ato në rritën ne me zjarin e dashuris nga zemra e me djersët që pikuan nga sakrificat e pa numërta për të qenë këta që jemi. Janë gratë, forca e palëkundshme që mbanë drejt bostin e gjithë shoqëris. Janë zonja ciu që ndër dekada sy patrembura luftuat për lirin, për shlirimin, për shtetin, për pavarësin. Zonja të ndëruara, Sot na flet me zërin e rrjedhshëm në ajrin e lirisë. Heroina jonë, hyrë e mini, nga lartë na sheh Sani e Rexhepi. Në gjurmët e nënës Teresë, shoh Galicës, gjevlla Drovcit, eci gjithë shoqëria jonë në marshin e lirisë, hapëruan bija tona drejt livit. Ato shpërfillën vdekjen, për të ngjitur guzimtare në shkallët e larta të altarit të lirisë. Kur Kosova po zhbëhej në gjithë trupin e saj, kur për ndjekjet, vrasjet, burgosjet, maltretimet ishin shëndruar në normë të shtypjes nga pushtuesi serb, ishin gratë ato që në lëvizjet politike të paraluftës së Kosovës nuk ndalen vrapjen e sakrificat dhe lirisë me bukën e sofrës në duar, me fëmijët në gjip, në rokën armët, mërkënëri e guzim plota, veshën, mantelin e lirisë, uniformën e ushtërisë lirimtarët Kosovës, duke vënë me gjakun e tyre themelet e shtetësisë e të pavarësisë. Nismëtarja këti organizimi ish deputetja Melihati Tërmkolli, mes emocioneve ka kujtuar kohën kur gratë organizuan protestën masive në Balaj, teksa tha se po aqë sa burrat edhe gratë janë meritore për fitimin e lirisë. Roli i gruas ishte shumë krucial, ishte shumë vendimtar, ku gruaja për herë të parë doli masivisht, doli jashtë aty në mureve të shtëpisë dhe u bë pjesë e fatit të këtij kombi, të këtij shteti, të këtij populli, bashkë me burrat, bashkë me gjithë tjerë. Prandaj s'kam pse më na thonë se vetëm ne kemi bërë. Bashkë kemi bërë lirin, bashkë kemi bërë shtetin. Edhe bashkë do të vazhdojmë edhe më tutje. Me 23 mars vitit 1989, kur Serbia me forca ushtarake policore, Serbia, Serbo-Jugoslavia, me forcat speciale, ushtarake policore, e kishte vu Kosovën në masa në gjendje si jashtëzakonshme, kur po e suprimonte edhe atë grim autonomi që e kishim rri me mund të malë, se s'na kishte falë kërkush. Atë ditë, unë isha deputete, një deputete shumë e re, por me disa kolegë, një 10-12 deputet bajshim luftë me thajë, mos më miratu ato ndryshimë kushtetuese, ani pse ishim të rëtu me tanka. Por nuk është tje që po du me thonë. Ajo që po du me thonë është që këtu do grahë, nga fshati Balej, i kanë thonë Balishe e tjerë, nga fshati Balej, në krye me Sanije Aliun, me hatmanë e Salauken, ende pambaru mbledha në kuvendin e Kosovës të rëthu me tanke, i dëllën tankeve të Serbis, e të Jugoslavis, e mjetëve të motorizuara, e të blinduara, me jetën e tyne, me zgjoksin e tyne. Ishin gratë, jo vesh gratë e para, ishin të parat që ngritën në protesta dhe demonstrata
që u bën pasaj masive. Veprimtarja ish deputetja Sala Ahmetit Qitaku ka theksuar se Liria ka emrin e së cilit Kosovar që ka kontribuar e jetuar në kohë lufte pa dallime. Lijimi është akti më i lartë i vetëdijes për Liri. Por Liria ka emër. Ka emrin e së cilit prej nesh. Por ka edhe emra të veçantë. Dhe ata emra të veçantë, shumica prej tyre u përmendën. Por, si thoshte presidenti Saçi, të gjithë qytetarët e Kosovës, në mënyra të ndryshme, janë hisedar të lirisë e Kosovës. Sepse askush nuk e ka ekskluzivitetin dhe monopolin mbi atdheu. Atdheu është i të gjithëve. Tërmkolli ka kërkuar publikisht kryetarit Aliu për të mbështetur xhirimin e një dokumentari për gratë protestuese të fshatit Balaj, që më 23 mars të vitit 1989 marshuan patësisht në për disa rrethe kordonesh policor deri në Ferizaj.